Ndryshimet në kabinetin qeveritar të propozuar nga Kru Ministri Rama që prej pas dite së mërkur ndodhe në tryezën e presidentit Bajram Begaj dhe presin firman e ti. Për shkak të një vizite zyrtare në Kazakistan, shkarkimet dhe emërimet e ministrave të rinjë do të presin deri kur kreu i shtetit të kthehet në Shqipri. Vizita e Begaj është parashikuar nga data 6 dhe rimëtet shtator e pas kësaj date do të jetë mundur edhe dekretimi shtatë ndryshimeve, gjë e cila pritet të ndodhë gjatë fundjavës. Me njëherë pas këti momenti do tjetë parlamenti cili do të mblidhet në një njësans plenare javën e ardhshme për të votuar dekretet e presidentit. Ministrat e rinj do të drejtohen në presidencë aty ku do të betohen për të kaluar halkën finale për para se të ulen në kariken e qeveris. Më katër shtator, Kryeministri Rama vendosi të ndryshon të shtatë ministri, mes të cilave ministrine jashtme të financave të shëndetsis, bujsis, arsimit, si përmarjes dhe krimin e ministris e shtetit për pushtetin vendor.